Jam i kënaqur shumë që rikthehem përsëri mes 3 viteve në Shkëndi dhe shpresoj edhe këtë vit do të jemi kampion siç në vitin 2010-2011. Dhe jam i kënaqur sepse tash edhe Shkëndia është shumë është bërë me gjithë ekologën është bërë shumë e fortë. Edhe jam i kënaqur dhe më nxit pres që dal para ballistëve që ta tregojmë se do jemi kampion këtë vit. Plani jam për një Shkëndi evropiane vazhdo. Do thotë nuk ndalemi këtu. Çdo herë për lojtarë si Xhelili, të cilët kanë qenë në zonës të Shkëndijës, do jetë dera e hapur. Do vazhdojmë të kërkojmë nxënësit tonë të sidhëm në Shkëndi. Ajo do të thotë se ne do të bëjmë një Shkëndi natyrale, një Shkëndi e cila do të mburemi të gjithë. Megjithatë për këtë duhet kemi durim pak. Ditët e mira do të vinë, shpresoj se do të vinë shumë shpejt. Ndeshje e radhës do të tregoj diçka më shumë se ajo çka patëm. Ndeshjen me Vardarin do ta lëmë në Harres. Ishte vetëm një ditë jo e mirë për ne. Që shpresojmë që në ndeshjet e ardhshme nuk do të përsëritet. Besoj tek stafi teknik i cili bën një punë të palotshme. Megjithatë nuk e ka edhe ajo aq kollaj, por arsyeja se deri tash janë bën ndryshime të mëdha në klub, që do të thotë se patjetër duhet të harmonizohet sa më mirë ekipi. Kjo do të thotë se ne në të ardhmen do të jemi më të mirë. Do të kemi besim më shumë me vetë. Pas analizave që patëm sot me trenerin dhe me disa futbolist, ju bëm e dije se fanella e Shkëndijës është shumë e rëndë. Ashtu që në çdo ndeshje kërkohet që të jepet maksimumi. Nëse shohim ne si kryesi, se dikush nga lojtarët nuk jep maksimumin, do të merren masa të cilat nuk do të jenë të mira për ta. Dhe shpresojmë që ky mesazh të shkojë dhe disa futbolistë të cilët mendojnë se Shkëndija është veç një ekip, asgjë më shumë. Unë ju thash edhe atyre sot, se Shkëndija është shumë më shumë se një ekip. Gjithë e dinë se motoja jonë është fair play dhe kënga jonë është besa besë. Ashtu që e të vazhdojmë. Sukses.